këtë javë do të ndiqni. Kur me keni ftuar në telefon, me keni këthy në atë periudhën më të lumtur të jetësime. Një zëj ambël që imbeti besni këngës e bukur Shqipe për vite me radhë. Atëherë ruje këtë pasuni, këtë vlerë që e ke, e mos u fut ujrat të ndotur, sepse nuk do t'jesh më ganimetja që ke qenë. Në për çfarë vështirësish kaloj zonja Ganimete gjatë jetës së saj artistike. Edhe sot e kësaj dite i kujtoj ato periudha edhe kanë qenë këngë të ndaluara dhe për çudit Zotit qysh asnjë shok, asnjë shoqe kur nuk ka dalë me thonë që Ganimeti këndon këngë të ndaluara. Kë konsideron ajo mbështetësit më të mëdhenj? Publiku dhe njerëz që i dojnë këngë të mia janë shpërblimi edhe pasuria ime më e madhe. Për këto dhe shumë të tjera, këtë shtunë në ora 20:45.